30 qershori, ja u kam thënë qysh ditën e parë, kur edhe shumë kush ndër ne mendonte se ishte i pamundur, është të dielën dhe nuk e luan as topi. Jo më ta luaj Filxhani ku Monika ka zhytur gjithë opozitën, e jo më ta luaj dekret pas dekreti i babaxhikes, që më kishte çuar dhe një letër mbrëm, një letër dashurie, një letër dashurie që çuditërisht babaxhika e çoi mbasi u doq KZZ-ja në vaun e Dejës. Dashuri me kod, reflektohedi se shikon qa po ndodh, edhe kujton dhe Ramizalin, që Ramizalia i shtyu zgjedhjet. Por Ramizalia i shtyu zgjedhjet se tër popullin e kishte në rrugë. Ramizalia i shtyu zgjedhjet se ishte e gjithë Shqiptaria e ngritur për të ndryshuar sistemin. Ramizalia i shtyu zgjedhjet sepse kështu si erdhi puna sot, që edhe Bujar Nishani, krahasuar me babaxhike, na duket si Jeffersoni, edhe Ramizalia na del burr shteti.